Tha Pejgamberi sallallahu alejhi ue sellem, Nuk ka ditë që veprat e mira janë më të dashura tek Allahu azze ue xhel se sa në këto 10 ditët e Dhul Hixhes. Të pranishmit i thanë, pra shokët e Muhammedit sallallahu alejhi ue sellem i thanë, Ja Rasulallah, as xhihadi, pra lufta në rrugën e Allahut azze ue xhel nuk është më me vlerë se sa veprat e mira në këto 10 dita. Tha Pejgamberi sallallahu alejhi ue sellem, As xhihadi, pra lufta në rrugën e Allahut azze ue xhel, përveç se një njeri i cili del me veten e tij, pra me trupin e tij, me pasurinë e tij dhe nuk kthehet me asnjërën prej tyre. Allahu Akbar, pra çfarë vlere paskan këto 10 ditët e Dhul Hixhes. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على نبي الله الكريم محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Allahun e madh e falënderoj Atë xhelle xhelaluhu e adhuroj, prej tij ndihmë, falje, udhëzim, mëshirë kërkoj. Paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dashurin e Allahut Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij besnikë dhe trima dhe mbi të gjithë ata të cilët e pasojnë dhe trasojnë dhe ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër, jemi futur në një në njërin nga muajt e shenjtë. E ai është muaji Dhul Hixhe. Muaji Dhul Hixhe është muaji i haxhit, ku njerëzit marrin rrugën e tyre për të shkuar për të kryer një adhurim të madh, shtyllën e pestë të Islamit, të kryejnë ibadetin madhështor, i cili është haxhi. Ky muaj, vëllezër, ka veçori të veçantë, ka peshë të veçantë, e mjafton prej vlerës së madhe që e ka ky muaj, është se Allahu Azza wa Jall është betuar në 10 ditët e para të këtij muaji. Pra 10 ditët e para të Dhulhixhes. Pra në këtë muaj gjenden 10 ditë ku vlera e tyre është shumë e madhe. Thotë Allahu Azza wa Jall wal fajri wa layalin ashr. Thotë Allahu Azza wa Jall pasha agimin dhe pasha 10 netët. Shumica e komentatorëve të Kur'anit, sikurse Ibn Abbasi, Said ibn Xhubejri dhe të tjerë, Thuan se Allahu Azze ue Xhel ka për qëllim me 10 netët, 10 ditët e Dhul Hixhes. Pastaj Allahu Azze ue Xhel potencon, vazhdon dhe betohet përsëri dhe thotë wa shaf'i wal watri, pasha tekun dhe pasha çiftin, apo pasha çiftin dhe pasha tekun. Kanë thënë dijetarët se teku Allahu Azze ue Xhel betohet në ditën e Arafatit, dita madhështore, ndërsa me çiftin Allahu Azze ue Xhel betohet në ditën e Bajramit. Andaj të nderuar vëllezër, Allahu Azze ue Xhel prej mirësive të Allahut Azze ue Xhel është se ka bërë stina dhe perioda ku besimtarët preferohet dhe duhet që të nxitojnë që t'i shfrytëzojnë këto perioda dhe këto stina që të arrijnë shpërblime të mëdhaja tek Allahu Azze wa Jall. Andaj prej vlerës që e kanë këto 10 ditët e Dhul Hixhes, vlerën e madhe potencon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e Ibn Abbasit që e transmeton Imam Buhariu, thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ma min ayyamin al-amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam, yani al-ashr. Qalu wala al-jihadu fi sabilillah, qala wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bi shay. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk ka ditë që veprat e mira. janë më të dashura tek Allahu Azze wa Xhel sesa në këto 10 ditët e Dhul Hixhes. Të pranishmit i thanë, pra shokët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam i thanë ja Rasul Allah, as xhihadi, pra lufta në rrugën e Allahut Azze wa Xhel nuk është më me vlerë sesa veprat e mira në këtë muaj, tha në këto 10 dita, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, as xhihadi, pra lufta në rrugën e Allahut Azze wa Xhel, përveç se një njeri i cili del me veten e tij, pra me trupin e tij, me pasurinë e tij dhe nuk kthehet me asnjërën prej tyre. Allahu Akbar, pra çfarë vlere paskan këto 10 ditët e Dhul Hixhes. Po ju vëllezër, pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e potencon veçorinë dhe vlerën e madhe që kanë këto ditë? Derisa kanë thonë, kanë diskutu dijetarët se cilat janë më me vlerë, a 10 netët e muajit të Ramazanit, pra 10 netët e fundit të muajit Ramazan, apo 10 ditët e Dhul Hixhes. E pastaj kanë thonë se sa i përket netëve, janë 10 netët e muajit të Ramazanit, 10 netët e fundit të muajit të Ramazanit me më vlerë. Ndërsa sa ju përket ditëve, janë ditët e Dhul Hixhes. Prandaj transmetohet te, te Musnedi Imam Ahmedit nga Abdullah ibn Omeri i cili thotë, nuk ka ndonjë vepër që kryhet në ndonjë ditë tjetër, që është më e madhe dhe më me vlerë te Allahu Azze wa Xhel, sesa veprat që kryhen në këto 10 ditët e Dhul Hixhes. Dhe tha, a prandaj shtoni sa më shumë thuani, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, prandaj shtoni dhe thuani sa më shumë la ilaha illallah, elhamdulillah, Allahu akbar. Potencon Ibn Haxheri dhe dhe thotë, pse e kanë këtë veçori? Na bëhet e qartë thotë, veçoria e tyre dhe vlera e tyre e madhe, ngase në këtë ditë, në këto dita dhe në këtë muaj, pra në muajin e Dhul Hixhes, bashkohen nënat e ibadeteve, që nuk bashkohen në muaj tjerë dhe në ditët tjera. Pra bashkohet namazi, sadakaja, agjërimi, plus edhe shtylla e pestë e islamit haxhi. Haxhi nuk bashkohet me këto ibadete tjera në asnjë muaj tjetër, përveç se në këto 10 ditët e këtij muaji të madh, 10 ditët e Dhul Hixhes. Prandaj o vëllezër, në këto dita preferohet që besimtari ta pastron nijetin e tij, e pastaj ta vendos se do t'i shfrytëzon këto dita në adhurime, në lutje, në sadaka, në vepra të mira e mbi të gjitha përmendjen e Allahut Azze wa Xhel, ngase thotë Allahu Azze wa Xhel, Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, përmendni Allahun Azze wa Xhel në ditët e shënuara, në ditët e caktuara. Komentatorët kanë thonë se Allahu Azze wa Xhel ka për qëllim që njerëzit ta përmendin Allahun Azze wa Xhel dhe e urdhëron që ta përmendin Allahun Azze wa Xhel në 10 ditët e Dhul Hixhes. Po ju vëllezër në këto ditët e Dhul Hixhes është dita e 9 e Dhul Hixhes është dita e Arafatit. Një ditë madhështore, një ditë shumë e madhe ku kjo ditë është edhe shtylla kryesore e haxhit. Ai i cili nuk qëndron në Arafat, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ai i cili nuk qëndron në Arafat nuk ka haxh, ngase el haxhu Arafa, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, haxhi është Arafati. Në këtë ditë të madhe o i vëllezër Allahu azze wa xhel zbret në qiellin më të afërt të dunjas dhe krenohet me robërit e tij. Dhe Allahu azze wa xhel në këtë ditë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se liron qafa më së shumti nga zjarri i xhehenemit. Më së shumti që i liron Allahu azze wa xhel nga zjarri i xhehenemit është pikërisht dita e Arafatit. Andaj më i pikëlluari në këtë ditë, më i dështuari në ditën e Arafatit është ai njeri të cilin Allahu azze wa xhel nuk e fal. Dhe më i dështuari dhe më i pikëlluari që mbetet pikërisht në këtë ditën e Arafatit është shejtani. Ngase na ka ardhur me një transmetim edhe pse zinxhiri i tij është i dobët. Transmetohet thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju lut Allahut azza wa xhel në ditën e Arafatit që t'i fal robërit e Allahut azza wa xhel aq shumë ju lut derisa u lut që t'ia fal edhe zullumqarit, edhe atij që i ka bo padrejtësi të tjerëve. Ngase ju e dini se Allahu azza wa xhel të gjithë i fal çka ka të bëjë me haket. e Allahut Azza wa Jall me gjunahe ndaj Allahut Azza wa Jall, mirëpo nuk e fal çka ka të bëje me zullumin ndaj robërve të Allahut Azza wa Jall. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka ardhur në këtë hadith se ju lut Allahut Azza wa Jall që ta fal edhe zullumqarin. Ngase tha, o Zot, ti ke mundësi që atij që i është bërë zullum, padrejtësi, t'ia t'ia zavendësojsh me diçka më të mirë, ndërsa zullumqarin ta falish. Allahu Azza wa Jall nuk iu përgjigj menjëherë lutjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në Arafat, siç ka ardhur në transmetim. Mirëpo, kur arriti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Muzdelife, Allahu Azza wa Jall ja pranoi duan pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pra që Allahu Azza wa Jall do ta fal edhe zullumqarin edhe atij që i është bë padrejtësi. Do t'ia zavendëson me më të mirë. E atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam buzëqeshi. Sahabët thanë ja Rasulullah pse buzëqeshe? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ngase e pa shejtanin i cili aq fort ishte pikllu, aq shumë ishte mërzit, sa që e kishte humb koncentrimin komplet dhe merrte dhe prej tokës dhe e gjunte kokën e tij prej mërzisë së madhe kur e dëgjoi se Allahu Azza wa Jall do ta falë edhe atë cili ka bo zullum dhe atij të cilit i është bo zullum do t'ia zavendëson me më të mirë. Për arsye se shejtani u mundua që gjithë vjetin robërit e Allahut Azza wa Jall t'i shtin në gjynahe, ndërsa Allahu Azza wa Jall në këtë ditë madhështore që zbret në qiellin më të afërt të dunjas, i fal të gjithë robërit e tij. Andaj ata të cilët janë në Arafat lum për ata, mos ta neglizhojnë atë ditë. Prandaj edhe është sunnet bashkimi i namazve në Arafat. Kanë thënë dijetarët cila është urësia, ngase njerëzit që më së shumti ta shfrytëzojnë vaktin duke iu lutu, lutur Allahut Azza wa Jall, ta shfrytëzojnë kohën duke bërë dua në atë ditë, në ditën e madhe të Arafatit. Ndërsa ne që nuk jemi në Arafat, ne që nuk jemi në Haxh, Allahu Azza wa Jall na mundëson që edhe ne të shkojmë në Haxh, e ato që janë në Haxh, atij Allahu Azza wa Jall t'ua fal të gjithë dhe t'ua pranon ibadetet e tyre, t'ua fal gjunahet dhe t'i kthen në vendet e tyra shëndosh e mirë ashtu siç kanë lindur prej te nënat e tyre pa gjunahe. Kur u pyet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për ne që nuk jemi në haxh, çka të bëjmë? Dhe u pyet për agjërimin e kësaj dite, ngase tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam agjëroni ditën e Arafatit. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur u pyet për agjërimin, vlerën e agjërimit të kësaj dite, tha shpresoj te Allahu azza wa jall të që t'i shlyen gjunahet e vitit të kaluar dhe vitit çka vjen. Kanë thënë dijetarët, mirë, viti i kaluar e kuptuam, po çka ka për qëllim pejgamberi sallallahu alaihi wasallam viti çka vjen, ngase ne s'kemi bërë gjunahe ende vitin çka vjen. Kanë thënë dijetarët me një mendim ngase ai i cili bën gjunahe vitin e ardhshëm, Allahu azza wa jall do t'ia mundëson atij që të pendohet prej atyre gjunaheve. Pra Allahu azza wa jall do t'ia mundëson, edhe nëse bën gjunahe, ka për t'ia mundësuar që të kërkojë falje te Allahu azza wa jall që t'ia shlyen ato gjunahe të cilat i ka bërë që do t'i bën vitin e ardhshëm. Pra oj vëllezër, Prandaj preferohet që besimtari këtë muaj ta kalon këto dita, këto 10 ditët t'i kalon me dhikr, përmendje të Allahut Azza wa Jall, me sadaka, me lutje, me vepra të mira të ndryshme, namaz nate, agjërimi sidomos, me agjëru, ngase transmeton Abdul Razaku në Musannefin e tij, nga Hasan el Basriu me zinxhir të mirë i cili thotë, se ai i cili agjëron një ditë prej ditëve të Dhul-Hixhes, një ditë prej 10 ditëve të Dhul-Hixhes, pra 10 ditët e para të Dhul-Hixhes, thotë e kanë vlerën sikur me pas agjëruar 2 muaj. Aq vlerën e madhe e ka agjërimi në këto dita. Prandaj prej atyre që preferonin që të agjërohen këto 10 ditë komplet, domethënë përveç ditës së Bajramit, ngase në këto ditë është edhe dita e Bajramit, dita e 10, për të cilën tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se dita më e madhe te Allahu Azza wa Jall, me peshë më të madhe te Allahu Azza wa Jall është dita e Bajramit, dita e Kurban Bajramit, kur njerëzit i therin kurbanet e tyre. Prandaj u pyet Sheikhul Islam Ibn Taymija rahimahullah dhe tha, i pyetën dhe i thanë, cila është më me vlerë? A dita e xhuma apo dita e Kurban Bajramit? Cila është më me vlerë te Allahu? A dita e xhuma apo dita e Kurban Bajramit? Tha sa i përket ditëve të javës, është dita e xhuma, më me vlerë te Allahu Azze wa Xhel, ndërsa sa i përket ditëve të vitit është dita e Kurban Bajramit. Andaj preferohet që njeriu në këto dita mos ta humb kohën kot, të largohet sa më shumë prej gjunaheve, ngase gjunahet në këto dita dhe në këtë muaj, siç e ka vlerën shpërblimi më shumë në vepra të mira, ashtu edhe gjunahet shkruhen te Allahu Azze wa Xhel me më, më të rënda dhe më të vështira dhe më shumë merr njeriu gjunah kur bën gjunahe në këto 10 dita kur janë muajt e shenjtë apo edhe në muajt e shenjtë të tjerë të cilat i ka përmendur Allahu Azze wa Xhel se 4 prej 12 muajve të vitit 4 janë të shenjtë. E nëse njeriu bën gjunahe në këto i shkruhet dyfish. E nëse e bën sevape, siç i shkruhet dyfish sevapi, ashtu i shkruhet edhe gjunahu. Pra lusim Allahun Azze wa Xhel që këto 10 dita të Dhul-Hixhes të i shfrytëzojmë në maksimum dhe të i shfrytëzojmë ashtu siç na ka mësuar dhe na ka porositur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Prandaj transmeton Ebu Daudi nga nana e besimtarëve Hafsa, e cila thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i linte pa agjëruar këto 10 ditët e Dhul-Hixhes, nuk i linte pa i agjëruar këto 10 ditët e Dhul-Hixhes. Për këtë arsye Abdullah ibn Omeri i agjëronte 10 ditët e Dhul-Hixhes, pra 9 ditë e Dhul-Hixhes pa ditën e e Bajramit, ngase dita e Bajramit është e ndaluar që të agjërohet. Edhe në këto dita bashkohen, si thamë, nënat e ibadeteve, pra është haxhi plus është edhe kurbani që njerëzit e therin për hir të Allahut Azze wa Xhel. E ata të cilët kanë mundësi që të therin kurban, duhet që të therin kurban ngase është një sunnet i fortë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar. Ata të cilët kanë vendosur që të therin kurban që nga dita e sotme, pra që nga nata e sotme, se kanë hyrë mo 10 ditët e Dhul Hixhes, nuk duhet që t'i presin, e kanë të ndaluar që t'i presin thojt e tyre dhe e kanë të ndaluar që të shkulin apo të qethin diçka nga qimet e trupit të tyre, deri në ditën e Bajramit kur të theret kurbani. Allahu e di më mirë, Allahu Azze wa Xhel na mundësoftë që t'i kalojmë këto ditë të Dhul Hixhes në formën më të mirë. Lusim Allahun Azze wa Xhel që të na i pranon ibadetet, adhurimet, t'i shfrytëzojmë këto stina, këto perioda, mos t'i harrojmë vëllaznit tonë musliman në dua dhe lutje dhe përmendni Allahun Azze wa Xhel sa më shumë, ngase përmendja e Allahut Azze wa Xhel është shkaku i fitores, ngase Allahu Azze wa Xhel kështu thotë në Kur'an dhe kështu na ka mësu edhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.